Përshëndetje, ca ditë pushim, si gjithë një prej 10 vjetësh këtu në dërmiun magjik. Mbrëm mora dhënat e hyrjeve në Shqipëri vetëm nga aeroporti Nën Tereza dhe kufiri Morinës edhe mu duk e udhës që t'i ndaj me ju. Nga aeroporti kanë hyrë thuaj se 1.200.000 pasagjerë. E dini sa më shumë sa vjetë? Mbi 350.000 më shumë. Madje këtë korrik është thyer edhe një rekord tjetër, ai i hyrjeve në një ditë të vetme, 44.000. Aeroporti ka arritur të operoi deri në 252 fluturime në ciklin 24 orëve, një volum maramëndës dhe i pa imagjinueshëm deri pak vitin e parë. Fatmirësisht për shifrat e aeroportit, nuk mund të thonë dot gjë as ato gojet me qimet atyre që nuk pushojnë, u zbras Shqipëria, edhe nga shqiptarët, tani edhe nga turistët, sepse aeroporti i Tiranës po mbush vitin në kryet klasifikimit europian për rritjen relative me vitet pararse. Ndërsa në vlerë absolute, numër pasagjerësh për numër pasagjerësh, Tirana e ka spostuar në vendin e dytë aeroportin e Beogradit, i cili historikisht ka qenë i pari dhe absolut në këtë rajon. Po, edhe shifrat e hyrjeve në Morinë, që i tregon regjistri elektronik i pagesës autostradës, ku mund lexohet çdo hyrje, tregojnë se gjatë këtij viti kanë hyrë 175.000 automjete dhe më shumë se vjet, ndërsa në korrik 3.000 më shumë se korrikun e shkuar. Pra, edhe ajo teoria keqdashse e përhapur këtë sezon me ca teori tjera për shqiptarët e Kosovës që e pas kanë braktisur Shqipërinë, është një zero me gjufka. Nga ana tjetër janë shifrat e të ardhurave nga doganat e tatimet, që edhe ato janë me rritje krahasuar me vjet. Pikërisht sepse ka një rritje të kozërushme konsumatorësh krahasuar me vjet. Më shumë njerëz që shpenzojnë këtu në Shqipëri. Është e habitshme se sa të pamundur e ka një pjesë jona të gëzohet suksesit Shqipërisë. Po kjo dihet. Megjithatë është shqyrë që është një pjesë që zvoglohet krahasimisht me Shqipërinë që rritet dhe forcohet, madje jo vetëm kaq, po për disa është për të thënë shqyrë që i kemi. Tamam si ato hudrat në dyert e shtëpive që e mbrojnë vendin nga syri i keq. Pushimet mbara dhe askush mos të mendoj se ne nuk po mbajmë shënime për të nxjerrë mësime. Edhe nga ky sezon që është shumë i mbar, po ka plot gjëra për të korrigjuar dhe gabime për të adresuar që në sezonin e ardhshëm të kemi edhe më shumë mbarësi, po edhe më shumë cilësi. Sepse maja e Shqipërisë 2030 është një objektiv strategjik, është gjithmonë më afër, por për të arritur është një sfidë që duhet përballur me shumë mund, me shumë vullnet, me shumë durim, po mbi të gjitha me një bindje absolute se Shqipëria do të jetë kampionja e padiskutueshme e turizmit dhe jo vetëm e turizmit në këtë rajonin tonë. Pushimet mbara.